Bashkia e Tiranës ka marrë një sër masash për përballimin dhe ndalimin e përhapjes së koronavirusit në kryeqytet. Në mbledhjen e shtabit emergjencave të Bashkisë së Tiranës u diskutua për masat e marra për situatën në Tiranë, ndërsa Avelia i prezantoi një sër vendime shtrëndësishme duke filluar nga shkollat, transporti publik e të tjera. Kemi filluar sot të marrim disa masa për sa i përket transportit publik, kemi filluar dezinfektimin e rrugëve, kemi filluar dhe dezinfektimin e autobusëve. Megjithatë, më lejoni të sqaroj diçka. Nuk infekton rruga njeriu apo autobusi njeriu. Infekton njeriu njeriu, pra robi robi. Kështu që këshillat që dha sot kryeministri për higjienë personale janë ABC-ja e rezistencës ndaj kësaj sfide që na ka ardhur në Tiranë. Megjithatë, ne po bëjmë dezinfektimin e rrugëve, ne po bëjmë gjithashtu dezinfektimin e autobusëve. Por nëse doni një këshill që vjen nga të gjithë burimet e informuara, është mënyra më e mirë është duke ecur ose duke dhënë biçikletës ku je vetëm ti tek pull. Duke u ndalur tek konviktet, Velia lajmëroi pezullimin e përkohshëm të konvikteve deri në rifillimin e mësimit. Ka lindur nevoja që të shpjegoj që rregulli që vlen për shkollat dhe që vlen për kopshtet dhe për çertet, vlen gjithashtu dhe për konviktet. Ndaj kërkoj drejtoreshave të konvikteve që sot komunikojnë që konviktet nuk do të funksionojnë, pra do të aplikojnë udhëzimin e qeverisë dhe urdhrin e Bashkisë Tiranës për të qenë zona të zbrazura deri në datën 3 prill. Kreu i bashkisë u shpreh se masat të forta do të merren edhe për celebrimet ku përveç çiftit dhe dëshmitarëve të nevojshëm që kërkon ligji, nuk do të lejohen të tjerët. Ai bëri të ditur se në bashkëpunim edhe me komunitetet fetare do të ketë masa edhe për shërbesat. Lidhur me ceremonitë mortore, Velia i kërkoi mirëkuptimin e qytetarëve për kufizime, veçanërisht të rritit të dhënjes së dorës. Ka disa aktivitete që tipikisht menaxhohen nga Bashkia e Tiranës, siç janë shërbimi funeral, siç janë shërbimet e celebrimeve, siç janë disa shërbime tjera. Ka disa tradita shumë të mira shqiptare që ne shkojmë, bëjmë për njëri tjetrin, duke qenë se jemi në një situatë emergjente, të një higjiene maksimale që kërkohet në raste të tilla, zakonet e dhënjes së dorës në tubime të mëdha kur mushullojmë dikë, do të gjejmë mënyra alternative për të shprehur keqardhjen. Po do duhet që në çdo shërbim funeral, si në shardhen tufin, të këshillojmë familjarët që ky nuk është momenti për të bërë ritualin e dhënjes dorës. Kryebashkiaku lajmëroi edhe anulimin e të gjitha grumbullimeve masive kulturore, sportive, tubime, koncerte, aktivitete të gjitha publike deri në datën 3 prill. Kjo përfshin të gjitha aktivitetet e ditës së verës, koncertin e këngëtarit Maluma, i cili do të zhvillohet në muajin qershor, dhe aktivitetet e 100 vjetorit të Tiranës kryeqytet.